Megjithse e dinte se Aratisja konsiderohej tradhti ndaj dhjetë dhe pasoja ishte vdekja, Gjekë Marinaj 21 vjet më parë, me 12 shtator të vitit 1990, guxoi dhe e bëri këtë. Djali guximshëm i malësisë së madhe nga kastrati që mori në sy kërcënimin fatal për jetën, në kërkim të lirisë dhe dinjitetit njerëzor, është kthyer në dhjetën e vet, së bashku me përfaqësuesin e shquar të letërsisë botërore Frederik Turner për të promovuar vlerat e eposit të veriut. Ky studim në anglisht, si dhe libri Vendi pa zbuluar, sonatet e një shtektari i kandidatit për çmimin Nobel Turner, përkthim i Gjekë Marinaj, u promovuan nga shtëpia botuese nacional me një interesim mjaft të veçantë. Kjo vërimtari ka si sot në Tiranë një nga përfaqësuesit më të shquar të letrave të mbar kontinentit. Si është mundësuar ky bashkëpunim? Unë fillimisht kam qenë student i tij në kur jepte letërsinë botërore dhe që andej unë e parë se me çfarë njeriu kam të bëjë dhe u interesova që di më shumë rreth tij dhe zbulimi ishte në përgjithësi ajo që ky është ndër poetët më të mirë të globit dhe pastaj më vonë kam vënë re se dhe se është kandidat për çmimin Nobel mbi 40 shtete kanë rekomenduar deri tash dhe unë njofta nga një poet i largët me një poet që ishte njeriu më i madh i botës së letrave sot për sot. Ja, kështu mendoj unë. Kam një pyetje për zotin Turner. A ndiheti i emocionuar nga pritja madhështore që bën në Tiranë? I'm really amazed. Ndjehem më tepër në një ëndër se sa në realitet, duke parë pjesëmarrjen dhe interesimin e gjithë këtyre njerëzve për letërsinë. A është tashmë Shqipëria një vend më i afërt, më i prekshëm, më konkret për ju? Very much indeed. Kam pas një imazh për Shqipërinë, por tash ky imazh është qartësuar dhe është më i vërtetë dhe kur një imazh bëhet i vërtetë të gjithçka është e mrekullueshme. Ky vend personifikohet edhe si vendi i Shqiponjave. Ju natyrisht e njihni këtë shpend krenar. Çdo thot kjo për ju? Well, the eagle is the greatest of all the birds and it libri që sapo biseduam kënduar me krahu përfshin njerëzit e malësisë të madhe që vërtet e kanë krijuar eposin, jo njerëzit që e kanë marrë nga ata dhe e kanë bërë libër, por njerëzit që si babai jot, që e babai im e shumë të tjerë, njerëz që e kanë marrë jetën dhe e kanë kthyer në poezi për të na dhënë ne tash për t'ia dhënë Amerikës. Dhe kjo është e veçantë e këtij libri. Nuk janë gjëra që janë botuar më parë edhe që janë të konsumuar. Është diçka e re për letërsinë amerikane, për letërsinë huaj amerikane, sepse kjo lloj letërsie është pothuajse e panjohur në letërsinë botërore. Mendohet që në vitin 2013, në semestrin e parë që bëhet tekst shkollor për universitetet në Amerikë, dhe kjo është diçka e jashtëzakonisht e mrekullueshme për letërsinë shqipe. Poeti, shkrimtari, botuesi dhe pedagogu Gjekë Marinaj përbën një dëshmi të pakufishme të lirisë.